Tre gjyqtarë të lartë të gjykatës së apelit në Londër vendosën se dërgimi azil kërkuesve nga Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar në Ruandë është i palishëm. Vendimi i gjykatës së apelit nga Lord Burnet, Sir Geoffrey Voss dhe Lord Justice Underhill vjen pasi ata morën të dhëna nga UNHCR se Ruanda kishte një histori të abuzimeve të drejtave të njeriu ndaj refugjatëve brenda kufive të saj, duke përfshirë kthimin, largimin e detyruar në vendet ku ata janë në rrezik, dëbimin dhe ndalimin arbitrar. Agjencia e refugjatëve paralajmëroi se Home Office nuk do të jetë në gjendje të garantoj sigurinë azil kërkuesve që u deportuan në vendin Afrikës Lindore. Ndërkohë, pas vendimit të Britanisë për mos dërgimin azil kërkuesve për shkak të shkeljes së të drejtave të njeriut, Ruanda reagoi përmes Jokland Makolo, zëdhënësës së qeverisë. Ndërsa ky është vendimi përfundimtar i sistemit gjyqësor të Mbretërisë së Bashkuar, ne kundërshtojmë vendimin që Ruanda nuk është një vend i sigurt për azil kërkuesit dhe refugjatët. Ruanda është një nga vendet më të sigurta në botë dhe ne jemi njohur nga UNHCR dhe institucionet e tjera ndërkombëtare për trajtimin tonë shembullor të refugjatëve, tha Makolo.